Imam i fshatit ton, me mësur me ndim patjari, të ndërruar kontribut vënës, pa cilit nuk është të ndërtuar kjo xhami, e dim gjithë, të ndërruar kryetar i bashkësis islame dhe hoxët tjerë, ndërruar përfaqësues i bashkësis islame të bikut të Kosovës, mulla Fitim Flugaj, të ndërruar antar të fshatit të këshillit të xhamisë të fshatit, të ndërruar misafir, vëllezër dhe motra, dhe të dashur bashkëtar,
ju përshëndes për zemërsisht e me respektin më të madh ju tham e selam e lekume rahmetullah, paqja selam dhe mshira begatia, begatia Allah qofshin mbi ju, dhe lutje të madhin Zot që t'i shpërblet të gjithë ata që kanë kontribuar për ndërtimin e xhamis. Por me lejoni në emën pra të kryesisë tonë të fshatit, bashkëshatarëve të hoxhës tonë, t'ju ftoj me bismillah që thona pra, s'pari ta presim shiritin në mënyrë zyrtare të kësaj xhamis. بسم الله الرحمن الرحيم.
تجارة على بيع النار
të cilit vazhdimisht kanë ndihmuar në ndërtimin e kësaj xhamie. E që lusim Zotin e mazëruar të ruaj të shpërblej me të mira ata dhe familjet e tyre. Falenderojmë edhe ata familjarë që kanë bërë të mundur zhvarrimin e të afërmëve të tyre nga obori i xhamis. Të nduar të nderuar ju pjesëmarrës vëllezër e motra, ndihemi shumë të lumtur dhe të emocionuar që gjithë së bashku, sepse na mundësuat hapjen e xhamis, pas një pune dhe angazhimit të madh, që nga fillimi i punimeve e deri më sot. Po çka e falenderojmë Allahun e plot e fuqi plot, që na mundësoi ta kemi këtë objekt madhështor, i cili e zbukuron fshatin. Shpresojmë lutemi të kemi edhe plot xhamati, që falin namaz, të kemi edhe shumë fëmijë që vinë në këtë xhami, që do të besojnë për fen e Allah. Besimtarë, pas punës që kryen, duhet lutemi Allah që të na pranoj këtë vepër, siç na kanë mësuar hoxhallarët rastin e Ibrahimit alayhis salam dhe Ismailit alayhis salam, pasi që ndërtuan çabën e bukur, në fund i lutën Allahut fuqiplot për të na pranuar veprën e tyre. Lusim Zotin e madhruar që të na pranoj këtë vepër, përmes së saj fitojmë kënaqësinë dhe dashurinë të Zotit. Po ashtu shpresojmë të arrijmë ata që thot Muhamedi alayhis salam. Kush ndërton, kontribon për ndërtimin e një xhamie në këtë botë, Allahu xhaleshanuhu do t'ia ndërtojë atij bamirësi apo bamirësje në shtëpinë e xhenemit. Allahu i madhruar i shpërblet të gjithë besimtarët. Amin. Allahu kur mos i hub besimtarët. Ju falënderit të gjithëve. Selam aleikum. Selamet dhe përshëndetit tona më të çmuara i shkojnë pejgamberit tonë, më të dashurit tonë, Muhammed Mustafas, familjes e ti, shokove të ti dhe gjithë ummetit që e kanë pasuar, e pasojnë dhe do të pasojnë atë deri në ditën e fundit. Se bashku me urdhën e Allahut dhe në bindjen e të, ju ftoj të gjithë në këtë moment të hapjes së xhamisë së fshatit Bura. Le të falenderojmë të gjithë të pranishmit, donatorë të ndëruar, për kontributin e tyre të pandarshëm në ndërtimin e kësaj xhamie. Allahu qoftë i kënaqur me ju. Ka thënë pejgamberi ynë se kush e ndërton një xhami, Allahu do t'ja ndërtojë atij një pallate në xhenet. E inshallah të gjithë donatorëve pa veçuar asnjë, Allahu inshallah do t'ja ndërtojë nga një shtëpi në xhenet. E falenderojmë përfaqësuesin e Bashkisë Islame të Kosovës, Fitim Efendi Flugaj, me përfaqësuesit e tjerë, Bashkisë Islame të Dragashit dhe të gjithë përfaqësuesit në kryer me kryetarin drejtor Efendi Xhengaj, kryetarin e komunës son Bejet Xhiladini me të gjithë stafin e tij. E falenderojmë kolegët tanë të nderuar, i falenderojmë musafirët tanë, xhamatin tanë. E inshallah e një falendrim i veçantë shkon edhe për këshillin e ndërtimit të xhamis, të cilët e bërën një punë të paloshme e të cilët e kanë punë rezultatin atë i cili po e shohim këtu. Në emër të komunitetit tonë, falenderojmë për pjesëmarrjen dhe mbështetjen tuaj të paloshme në këtë projekt kaq të rëndësishëm. Që xhami jo vetëm që do të shërbejë si vend adhurimi, por edhe si një qendër e rëndësishme për bashkësinë tonë. Një vend ku të gjithë do të mësojmë, do të rritemi dhe do të ndjekim rrugën e Islamit. Falënderim për dashurinë, për kushtimin tuaj ndaj kësaj xhamie dhe ndaj kësaj fshatit tonë. Le të ndërtojmë së bashku një vend ku të gjithë mund të gjejmë paqe, lumturi, furnizim në rrugën e Islamit. Elus Allahu xhaleshanuhu,
ashtu si që i hapëm dyrët e kësaj gjamije, ashtu do t'i hapim edhe dyrët e gjenetit, inshalla, kështu si që jemi bashkarisë, nuk duhet të zgjatëm më shumë, ju falenderoj të gjithë për kontributin e juaj, Allahu na bëf, që dhe këtë gjamije të dalin gjenerata edhe më të mira, edhe në rrugë të islamit, e selamu alejkum. Asheram në të jatë në kryetarën të komunës të unë, doktor Begjet Vladimit. Asheram alikum, faqja dhe mshira Allah të qërë me ju. Të ndërruar të premishëm, unë i bashkan gjithëm për shëndetës të parë kusë në dhullë, pa i përmendër veç e veç të cilë. Duhet që nëmën të qëtëtarët të komunës Dardashi dhe nëmën të posenat se kërëgari komunës e falenderoj për ftesin që me e këtë mund që sot unë të jam këtu bashkë në stafin tim e bëjmë e në ugërim në kësaj gjanije ka shtë përmën. Muhammed e Alej Sedam i dashë në rrim e kamer ka thonë se kush kontribor dhe ndërtoj një gjami në këtë bot ati unë të nga ndërtoj një shtëpi në gjenetit. Të gjithë lusë zotin që të gjithë ata cilët i mojnë si ato në ndërtim një kësa gjamije dhe cilët ka kontribuar në ndërtim një kësa gjamije, zotin ishë përblej me të mirë dhe kësaj dhe kësaj bote. Gjithashtu, dëshime ime është që kjo gjami e kod tjetë të të shumë pjot dhe të cilët me zvakët dhe të ketë sama plakë gjurë gji edhe bërëm gji. Falemderit. Shime të bashkëtisë islamit të Dardashi, hoqës të anë për në në në, dikton qenë, në falë në qenë. Allu bilahi dhe shëtëtoni, rëgjimës në gërë të rëmëkim. Falëndërimet dhe lapërimet të omë shoshin vetë për Allahu dhe në sharu. A të falenderojmë dhe për ti zbani dhe ti në kërkoj. Selamet, salavat e tome qofshin dhe Rasulullahin a.s. Mbi mësuesin dhe edukatorin më të mirë që e ka pastor. Të dëruar vëllezër muslimanë, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Lejoni që në emër të këshillit të bashkisë islame të Dardashit. Ju falenderoj për këtë pjesëmarrje. E falenderojmë për ardhjen për përfaqësuesit e bashkisë islame të Kosovës. Prof. Fitim Flutë. E falenderojmë për ardhjen dhe pjesëmarrjen sekretarin, kryeimamin, po gjallarët në përgjësi dhe ju misafira në veçanti në gjithë. E falenderojmë që thirjes tanë një është përgjish edhe kryetari i komunës, doktor Begjet Gjelatit. Sot në të ditë, i gjithë kë investim, nuk ka dyshim që janë pata fjalet me veprat me cilat besimtarët të bëjnë. Allahu Gjellëshanu mu thot në Kur'an, Bismillah, fi bujuti edhin Allahu an turfa, wa yuthkara fiha smuhu, yusabbihu lahu fiha, bil budowi wal awwa, wal aswar. Allahu Gjellëshanu mu në thotë në Kur'an që gjami duhet të ngritë, se gjami duhet të ndërtojë, sepse në gjami përmendet emri Allahot, në gjami ngritët lartë feja Allahot, atë që Allahu e zbriti përmes melekut të ti, tek Rasulullahi a.s. mesajin hënorë, besimtarët,
muslimanët të të dy gjinive e përqafojnë atë dhe e kurorëzojnë atë pikrisht në këto vend. Sot është një nder i madh, i veçantë, që në kuadër të xhamive tonë, në kuadër të Këshillit të Bashkisë Islame të Dragoshit, është shtuar edhe kjo xhami. Vllazër muslimanë, Allahu xhelaluhu në Kur'an shumë parafolës tanë, shumë hëngjallar tanë që jam prezent këtu, dhe gjithë andej, kur flasim për ndërtimin e xhamive, flasim për atë për një arsye të vetme, sepse shpërblimi është i garantuar të Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë moment. Thotë Allahu xhelaluhu, ata cilët nga pasuria atyre dajnë ditën dhe natën, ata që nga pasuria atyre dajnë haptazi dhe mshëftazi. Do shtana njerëzit mund të harrojnë bas disa dite, ata investitor që këtë fshat e kanë zbukuru, këti fshatit i kanë dhënë identitet. E ky identitet nuk ka ma mirë se aty ku ka islam, ka edhe edukim. Aty mendohet ndryshe, aty punohet ndryshe. Sepse xhamit këtë karakteristik dhe këtë veçori e kanë të ndërmër vëzështë. So në fshatin Bellovrat, kjo pjesëmarje, lënë për të dëshiru, se në këtë vend e dojnë Allahu subhanahu wa ta'ala, se këtë vend e dojnë fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Këta njerës e dojnë që ngritët lartë e ma lartë thirja e Islamit. Në mesin e 7 grupeve që Allahu subhanahu wa ta'ala në ditën e gjykimit do t'i fut në hijen e ti, është edhe ai që jep sadaka, mshëftazi për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala, vetëm e vetëm që flasohet feja e Zotit do të ngritet lart e madh. O vllazërit të mi, unë mesin tuaj shoh njerëz që këto momente janë të heshtur, janë të qetë, janë të butë, janë të urtë, janë të edukuar. Kanë dhënë nga pasuria e tyre, e kanë ndarë nga malli i tyre, nga familja e tyre. Vetëm se ne sot, elhamdulillah, ta gëzojmë këtë xhami. Kjo është një ditë e veçantë për muslimanët. Nuk ka gëzim më të madh për muslimanët. Sepse në këto xhami edukohen presat e lirë. Prandaj Allahu i shpërblet gjithë ata që kanë investuar. Allahu i shpërblet gjithë ata huxhallar që kanë dhënë kontribut. Presat kanë marrë këtë detyrë dhe japin kontribut, pse? E dinë se shpërblimi tek Allahu është shumë i madh. E përmendëm para forcit tanë se ka tha Rasulullahi alayhi salam, ai i cili ndan nga malli i tij dhe nga pasuria e tij në emrin e Allahut, Allahu do t'i ndërton një pallat të tij në xhennetet e tij. Në kohën e Abbasive, udhëheqësi Abbasit urdhëroi që nga pasuria e ti të ndërtohet një xhami dhe mos pranon asnjë donacion prej tjerëve. Prej pasurisë ti, këtë dy metë ka pak si burrat në dhejnë,
që e kanë dashtë fejën e Allahut, sepse e kanë di që kjo botë është kalimtare, dhe urdhnoi që asë gjo mos mirët nga asë kush, vetëm se nga pasuria e ti të harxohet dhe të ndërtohet një xhami. Është ndërtuar xhamia, është bërë hapja saj, elhamdulillah, si që është bërë sot. Por, këti udhëheqësi i erdhë në ëndër nga ana Allahu subhanahu wa ta'ala, që për një jetin që e ke bo, dhe që tokën e ke zbukuru për mes ndërtimit të kësaj xhamie, Allahu ta ka përgatit një pallat në xhennet, por pjesë e ati shpërblimi është dhe një grua e filanit, duke mos pa munguar. U hapit, të nesërmen kërkoj kush është ajo grua t'ja sjellnin prezencën e ti, sepse kishte urnu vetëm nga pasuria e ti, o vllaznit e mi, që ma t'vi të ndëruar, të ndërtohet ajo xhami. E solën atë grua, dhe i thanë, qëfar vepre ke ba ti, ndërtimin e kësaj xhamie, sepse kështu kam barë në ëndër. Thot, unë jam e varë, o mua njerëzit me ruar, me pushqej nga pasuria e tyre, që dalë nga familjet e tyre, që dalë nga fëmijët e tyre, dhe një ditë prej ditëve e pash një deve e cila ishte e rëskapitur, dhe nuk pata asgjë, disa herë i ofrova ujë me enën time që e kishte për të pi. Dhe ajo deve ka pirë disa herë deri sa unë ngopë me ujë, dhe e kuptova se ajo deve i barte gurët e ndërtimit kësaj xhamie, o udhëheqësi musliman. Pra, një investim në heshtje, por Allahu subhanahu wa ta'ala nuk e harron. Unë besoj se mesin tanë, mesin tuaj, ka shumë njerëz që kanë investu në heshtje, po pasha Allahun, Allahun kur nuk kam ja uhu atë pasurinë. Allahu ja ndërtoj dënjën i prej jush nga një palat, prej palate dhe më të mira në qenet. E lusë Allahu që të shanë mu, u pafshin për të mirë, edhe njerë për mund, lejonin e mërë shqitë në parëshin sistemet, t'ju uroj, t'ju përgëzoj, për gjithë këtë investim që e keni bo. Pasha Allahu një investimin më të mirë, që s'ta hudë zoti është kjo, se këtu mësot feja Allahu, këtu mësohën generatat e reja me tashtë Allahu, me tashtë pejgamberin, me respektu familjen, me ka njështë e socializum, dhe këtë rol e ka pas gjithmonë xhamia prej kozë Resulullahit, ale i selam dhe të da të kje tëri, dhe në gjithimin. Baboni Allah, o selamu alikum, wa rahmetullahi, wa rahmetullahi. Kërë përmërë në është, është fjallë në kamë fërësusin përshqësit sistemi për Republikës Kosovës, në kamë përmërë në që kamë në stafën e përmërë në sekretarën në është në rritë, në fjallë është në rritë. Më të dashurit të Zotit, edukatorit,
për ta qëndruar dhe udhëzuar njerëzimin ashtu siç u vartonë dhe sot e kësaj dite dhe pikrisht në këto vatra, në këto vend të pasta ta e fisnike për sot që bërë një. Vlatë të dashën për zintarë, ju që jeni prezent të gjithë këtu, për cilë për shëndetjet dhe urimet më sinqerta të mëftimit në ime Fendi Kramava dhe gjithë kolegët tjerë të kryesisë të Partisë Islame, të cilët nga zemra i urojnë të gjithëve për këtë vepër madhështore që keni bërë jashtëzakonisht mrekullueshme, e që këtë bëjmë të ta prejmë në vazhdim të fjalës, por në emrin e madhëtar që ta përshëndes imamin e xhamis të Bellobradit, mensurin, djalë të shokut, i cili fatikisht bisedën për këtë xhami e filloi në zyrën time dhe që elhamdulillah Allahu desi që përfundoi. Përshëndetje të mirë nga mensur Fatjani, kryetarin e Këshillit të Partisë Islame të Dragashit, drejtori Fendi Qengaj, bashkë me Naime Fendi Alimin, sekretar, me Gjafer Fendi Fejziun, kryeimam, dhe gjithë hoxhallarët, përshëndes gjithashtu kryetarin e komunës tonë, doktor Beqet Gjeradini, i cili po na gëzon dhe po na bën gjithmonë më të lumtur kur ai është prezant në mesin tonë, sidomos në këto raste të cilësuara, si që ndodhë edhe në zyrë po më parë dhe tash më ndodhë edhe këtu në Bellobradë. Unë një pjesë të bini se këmë kalur që në Bellobradë e konsideroj vetë si një bashkë qytetari i Bellobradë dhe ndi një knasi veçantë, kam edhe emocione, si të mos kur kam dëgjuar se në ato shtëpi unë ka rasti që në fëmëri në hapë kukë dhe të rritë dhe të rritë dhe të rritë në kjo në këto shtëpi kam e rritë që të kontribuaj një kontribut jashtë dhe konshën për të timin e kësa qamë. Historia qamive është shume dhe kështu kjo fillon, por unë dhe t'ju të rritë një shka. Në atë parë, du të shprej urimet më sinqerta për gjithë ata cilët janë kontribuare për t'ja kohë për hajrë pavatët që të të vizitërë të zotën për në këtarë në gjendet. Pra urime të gjithëve, urime edhe atyre që kanë forë një pjartë mirë për ndërtimin e kësaj gjamije, urime edhe ata të tjertë nuk kanë mundë materialisht, por moralisht kanë qenë gjithmonë në përkrahje të ndërtimin e kësaj gjamije. Si pas një rivajeti transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e pastruan gjenazën e tij, i gjithë uji u avullua dhe shkoi lart në qiell. Edhe si pas këtij rivajeti, aty ku piqni një ujë, aty ndërtohet një xhami. Është një fakt. Edhe pikrisht Bellobradasit edhe gjaminë e vjetër kanë ndërtu këtu. Dhe tash e rinovuan, e ndërtuan, e rindërtuan një kësi vepër madhështore, një kësi gjami kaq të bukur, që vetëm të punë bënë vetëm për Zotin, bënë kaq edhe më të bukura kur dihet se në to jehon dhe madhërohet Allahu me që plot. Ju vetëm dashur xhamati, ju donatorë, ju e keni përthyer ajetin kuranor, e keni transmetuar, e keni komentuar me vepër. Që Allahu po thot, estaizu billahi bismillah, inna ma ya'mu masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir. Dhe vazhdon ajeti ku iqimu s-salata wa yu'tu z-zaka ila akhir al-ayat. Çka kuptim? Vërtet, s'ka dyshim se xhamin i ndërtojnë, i mirëmbajnë, kujdesen për to, investojnë në to, punojnë për t'i mbajtur mirë dhe për të falë në to, ata cilët kanë besuar Allahun dhe ditën e gjykimit dhe falin namaz, japin zekat dhe vargën me të gjitha veprat e mira në këtë dynjë.
Kjo jemi të kuptojmë, se pikrisht kuptimi i ajetit kuranor është në vepër, kjo që po e shohim ne sot. Dhe pikrisht ata për cilët flet ajeti kuranor jeni ju. Kuptohet, ka donatorë edhe nga jashtë fshati po Vratit, po është fjala për në radhë parë për ju, e pastaj për të gjithë tjerët. Dhe kur jemi këtu para kësaj fortore, neve nuk na mbetet asgjë tjetër, por pasi ta falenderojmë Allahun që ju mësoi fshatin Belvrat që të ketë miksi xhami të bukur dhe të shprehë urimet tona, të lutemi së bashku që në këtë xhami të afrohen të gjithë dhe xhamia ashtu siç ka qenë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vendi ku janë vazhduar, janë bashkuar dhe kanë bashkëpunuar në punë të mira, ashtu të vazhdoi edhe më të tjerë nga banorët e këtij fshati, po dhe nga gjithë popullja. Një gjë që duhet ta theksoj, e cila është theksuar nga vetë Miftiu i nderuar në Imamet e Tanova, është opoja dallon nga të gjitha drevat e Kosovës, sepse xhami i ndërtojnë vetë. E vetëmja është xhamia Dragashit e ndërtuar me donacion që ka nga Kryesia e Partisë Islame. Përndryshe, të gjitha xhamit e opojës, xhamati i opojës i ka ndërtuar. Ata janë iniciatorët kryesorë. E pastaj, normal, kemi mbëdhër të cilët edhe nga rrimi, edhe ma të tjerë, kanë investuar, kanë ndihmuar, kanë qenë pjesë marsh, ashtu si që jemi edhe një pjesë marsh në mendimin e xhamive për rreth regionin tonë e më lart. Pra, mos ju jetë çudi, kjo që u bën në Poj është një nga dëshminë më të fuqishme se ky popull në gjendjen e vet ka fe, në gjendjen e vet e don fe, edhe e di se kjo fe neve na ka ruetur edhe kombin, sepse për ndryshe, si që ndodhe me shumë pjesë shqiptaris, nuk din asë klasë shqip, asë nuk din dhe të adhërojë Zotin në gjumën tonë të amë. Pra daj, dhe të dashën besimtarë, pa adhime dhe në minutat e fundit të këtëm e namazin e drekës, por dhe të këtëm edhe njerë, por imam i fshatit, Mensuri, ishte shqetsu shumë se pip të tavani i gjamis vjetër, ishte në gjendje gati me randë. Dhe erdhë ta fitim dhe më bëma nga përësit shumë të babës, të respektojnë po dhe të qilohë me ta. Kam shtumë një problem. I thash ti të dizur ati i mipit inxinjerit i zhurit, që vetëm të shenojnë se ajo gjami i mo ka rrezik i madh është që t'i nxjerrë xhamin brenda. Dhe do të fillojmë, dhe do të fillosh tash ndërtimin e re të xhamisë. Po jo, tha, më mërmendja, tha, kapre jo ndërtu, tha, tash të kapre kërgjën sërkmo, që ka më ponë balë bratës, që të me Mensuri. Tash t'i shko edhe fillo. Mensuri me njerë për jasimin e ka filluhe, punën dhe falë Allah dhe gjelë dhe gjelare mu në shpeshë më thonë edhe në bresanë për është gjithë gjamija i më thonë për dhe sa bëhët njeti, pastrohet njeti, për dhe sa njeti qëllimi është i pastër për Allah, Allah më të mërë nërtimin e shtëpizme. Dhe për kështë kjo të dhe. Gëllë bradasit e kishë njeti për Allah, dhe Allah ja pëndesoj edhe njeti, e unë i thamë për ime shumë, edhe për shëndesë me shanti një shokë në Kmeris, i cili edhe kishtë e qenë nga kontributit e vlaj të ndërtimit. Ju përshëndes gjithve dhe ju sallahu në gjelë dhe gjelarë, që fmi, nipa dhe pasashtit tuaj, të angzojmë këtë gjami, duke adhurua Allahun dhe duke e mësu fjallën Allahun dhe edukatën, që është një nga edukatët dhe kulturët më të larta nga të gjitha kulturët dhe edukatët tjera. E lusëm Allahun fëqit plotë, që nga këtë vend i pasër dhe fisnik, shpërndahat fjala e respektit, dashurisë njerëzore, paqes dhe mirëkuptimit.
inshallah ju bejgatoj me gjithë mirat, dhe urime edhe njëherë, shtëpi edhe pallatet në xhennet, dhe urime edhe shtëpia e Zotit në këtë vend, inshallah Allahu xhalla xhelaluhu, ashtu siç na bashkoi sot në hapjen e kësaj xhamie, inshallah na takon në xhennet e Firdaus. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falënderit për momentin e mirë. اللهم صل على محمد Open knowledge. What's wrong with it? Yeah, but it's so good.
اللهم اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله اشهد ان محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على البلاء حي على البلاء
قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Dritoni radhët dhe presoni presimi radhëve është për presimit namazit, Allah në pranë e vëllat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Semi'a Allahu liman hamida. Allahu Akbar. Allahu Akbar. الله أكبر سمي الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر Allah, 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 Allah.
إلى رسول الله صلى الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الباقي دائما الحمد لله رب العالمين تعالى لا إله
شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Спокойно,